Policë të sektorit për pun të brendshme të tof në koordinim më prokurorin publik kanë zbardhur incidentin e mbrëmshëm gjëtsish rahjen që ka ndodhur rreth orës gjashtë të mbëdhjet në oborin e shkollës e vjetër të mjekësis në të tof, ku në arfërsi të saj gjendet edhe objekti qëndrori shkollës e mesme Kiril Pejqinovic, në të cilën mësojnë zënës edhe me gjuën maqedonase. Gjëtsish janë identifikuar personat pjesë në rahjen të cilët i kanë shkaktuar lëndime gjashtë të mbëdhjet të gjimnazit që kanë dodhur gjatë pushimit të gjatë në oborin e shkollës. Bëhet fjalë për 15 vjeçarin nga Tetova i cili me prindin e tij mbrëm është thirr në stacionin policor në Tetov, është biseduar me të, ndërsa më vonë në shtëpinë e tij është gjetur thika e cila është përdorur gjatë zënkës. Thika është marrë dhe fotodokumentuar, si dhe janë marrë për hetim tesha të cilat i ka pasur veshur gjatë zënkës. I dyshuari 15 vjeç do të përballet me padi adekuate, ndërsa janë identifikuar edhe pjesëmarrësit tjerë në rrahje, njofton policia.